Tani votojmë tekstin e projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes për fuqirin shtetëror mes Republikës Kosovë dhe Malisis bashkë me amandamentin e miratuar. Regjia e deputetit përgatitet për votim, votojmë tash. Kuvendi e miratoj ligjin nr. 06-060 për ratifikimin e marrëveshjes për kufijen shtetëror mes Republikës Kosovë dhe Malisë. Me këtë, i mbyllim punimet e seancës së sotme.